Infektimet në krahasime një ditë më parë në vendin ton kanë pësuar një rritje të lehtë, por më shumë lidhemi me reporterin ton Armand Pirem. Armand, janë rritur infektimet në krahasime një ditë më parë, unë përmenda raste ditore, por nuk duhet harrojmë se rriten infektimet në një kohë që janë rritur edhe testimet, apo jo? Kemi një dy fishim të testimeve në krahasime me 48 orë më parë, apo jo? Po, është e vërtet, rrjedhimisht për sa kohë do të kemi vaksinime, ndjes, do të kemi testime të shpeshta dhe të shumta të shtrirë në popullat, atëherë do të kemi edhe gjurmëshmëri më të letimi më të evidentueshme dhe për këtë rrjedhoj do të kemi edhe infektime. Megjithatë, shifrat kanë treguar që të paktën shifrat e 10 ditëve të fundit kanë treguar që rastet janë jo më tepër se 100 ditore dhe është një shifër relativisht e ulët sipas ekspertëve të shëndetit publik, cilët parlajmëruan dhe më herët që fundi i valës Omikroni do t'ulte ndjeshëm infektimet, pasi kujtojmë se gjatë muajt të dhjetor, por kryesisht janar dhe shkurt, patëm një letemi densitet të lartë të shtuar të rasteve të infektimeve, duke bërë kështu që kjo valë të përfundoj dhe në pas letemi të jetë kryuar një imunitet në gjithë populatën, adhe o cilët kanë shpresuar edhe ekspertët e shëndetit publik, epidemiologët që paralelisht me vaksinimin duhet kemi edhe një temi një imunitet natyror a i cili do të mbronte më pas nga çdo variant tjetër. Kemi edhe një variant i cili është shfaqur tashmë në teren, bëhet fjalë për BA2, por megjithatë ende fatmirësisht nuk kam rritur në Shqipëri dhe do të shihet se si do të jetë le të themi menaxhimi i varianteve, por kujtojmë që tashmë pas 2 viteve pandemi, eksperjenca është tashmë e fituar nga mjekët specialistë, infektologët, epidemiologët, të cilët kanë shërbyer për 2 vite pranë spitalëve tona, kështu që do të jetë më menaxhueshme, por megjithatë vigjilenca gjithmonë nuk është asnjëherë e tepruar dhe duhet pasur kujdes pasi shohim që ndonë se kemi ullje të infektimeve, sërish në spitalet tona ka të shtruar dhe madje dhe të shtruar në rënd, cilët nga 37 të shtruar, 8 prej tyre janë në terapi të rënduar, pra në terapi intensive, në gjendje tyre është të rënduar. Pra edhe në këtë pikë nuk themi se letemi shëndeti i një qytetari është më pak letemi i leta, apo nuk sulmohet aq nga variantet, por absolutisht që jo, çdo kush duhet të ketë kujdes dhe normalisht që ka vend ku edhe situata rëndohet nëse gjithçka nuk kapet apo mjekohet në kohën e saj. Ndërkohë Armand, dua vetëm të kujtoj se Tirana mbetet epiqendër e situatës më të rënduar le të themi epidemiologjike, pra me më shumë raste ditore, ende mbetet prej fillimit, shoqëruar ndjekur më pas nga Fieri dhe Vlora, atje ku çdo ditë po raportohen raste të reja. Dhe ajo çka po ndodh në Kinë ditët e fundit tregon se asnjëherë ashtu sikur se ti e përmende, nuk është tepër të jemi vigjilent. Atëherë, normalisht rastet e shtuara janë aty ku ka dhe më shumë ti qytetarë, ku edhe transmetueshmëria e një varianti COVID është edhe më lehtë. Kështu që rrjedhimisht shohim që disa prej qyteteve të cilat kanë një numër më të lartë të qytetarësh kanë për të paraqitur edhe infektime më të larta. Megjithatë, janë duke u kryer teste le të themi të shpejta, rapid teste, tampone, cilat bëjnë një lloj gjurmëshmërie të konkrete dhe të saktë sa i përket le të themi identifikimit se ku janë vatrat aktuale të infektimeve. Megjithatë, nuk mund të quajmë që aktualisht kemi vatra pasi janë jo më tepër se 650 raste aktive në gjithë Shqipërinë, janë shifra relativisht të ulta dhe të mirë menaxhueshme, kështu që fuqizimi i kësaj situate me një proces vaksinimi më të shtuar do të ishte padyshim edhe themi një lehtësim më tepër për Shqipërinë, duke qenë se vera është përpara dhe pritet që të kemi sërish shumë turist, por edhe të kemi një le të themi lirim më totale për të shijuar pushimet. Armand, falenderoj për raportimin sot.